Subhanallah. Kur Allahu xhelle xhelalu sheh në mesin tonë, na e shohim kemi njerëz që falen në xhamiat tona që kanë dyqane. Me bë me shkum ja prish dyqanin na ati, me i ndet në dyqan, i çon huntaj me njëherë. Me bë ja çum një punëtor që nuk punon mirë, nuk shet mirë. Jam shel dyqanin, a i hidhrohet me njëherë. Me po nuk hidhrohemi na për dyqanin e Islamit. Nuk hidhrohemi na për prezantimin e Islamit. As gajle se kemi. Atëherë, nëse futemi në prizmin e Allahu xhelle xhelaluhu, si na sheh ka Allahu subhanahu wa taala kur na nuk kena gajle për umetin e Muhamedit alayhis salam. Si presim me na dhon ujë me pi Muhamedi alayhis salam. Nesër kur neve s'ta ka interesuar as pak se kemi prezantuar sunetin e tij keq. Si dëshirojmë me na ndihmu Allahu neve në fëmijët ton, familjen ton, në punën ton, suksesin ton, jetën ton, përditshme, me qenë Allahu me neve. Kur themi Allahu me neve është kur na nuk jemi me umetin e Muhamedit alayhis salam. Kur na nuk jemi me të vërtetën, as nuk e kemi gajle se si e prezantojmë. Allahu xhelle xhelaluhu nuk është krijes. Ai i din jetët dhe gjendjet tona. Na i din problemet dhe gajlet që i kemi. Nëse gajlosemi për dyqanin ton më shumë se për prezantimin e Islamit, atëherë na edhe ignorantët nuk kena ndonjë dallim. Na edhe xahilat nuk kena ndonjë dallim. Vetëm se ti je në xhami, ai është jashtë.